Një tjetër krim në familje e ka trunditur Dursin. 33 vjeçarja Manjula Cuku nga Gjavë Zota i ka mbetur e vrar nga buri saj pas një konflikti banal. Ngjarja rënd ndodhi në banesën e çiftit rreth orës 23:50 minuta të së shtunës, ku autori Lulzim Cuku, i cili njihej edhe me mbiemrin Lika, ka qelluar 3 herë me thik gruan e tij, duke e lënë të vdekur. Me njërë pas ngjarjes makabre, 45 vjeçari ishte larguar dhe policia po vijon kërkimet për kapjen e tij. Çifti Cuku janë prindër të 3 fëmijëve, 2 vajza dhe 1 djalë, ku më i madhi është 10 vjeç. Në momentin e krimit fëmijët kanë qenë në dhomën tjetër, por sipas policisë, ata më pas kanë dalë dhe kanë parë nënën e tyre pa jetë. Lulzim dhe Manjola Cuku, me origjinë nga Dibra, jetonin në një shtëpi tre katëshe në Gjavë Zotaj të Durrësit. Autori ka qenë emigrant në Greqi së bashku me dy vëllezrit e tij, por prej disa kohësh ishte kthyer në Shqipëri. Xhelozia mendohet të ketë qenë motivi i konfliktit që çoi në vrasjen e gruas 33 vjeçare.